Qeveria me Di Frashërit njihet për transformimin e Shqipërisë nga një shtet që dukej si provincë otomane në një mbretëri moderne me orientim europian. Kjo u bë e mundur vetëm në sajt e kabinetit që përbëhej nga persona të shkolluar në universitetet më të mira. Kryeministër dhe Ministër i Drejtësisë ishte Medi Frashëri, i arsimuar në shkencat politiko-administrative në Stamboll. Ministri i Punëve të Jashtme ishte Fuat Aslani, studiuar për jurisprudencë në Universitetin e Vjenës. Ministri i Punëve të Brendshme Ethem Toto, studiuar në Firenze, në shkollën e perfeksionimit të nën oficerëve dhe me përvojë të madhe ushtarake. Ministri i Financave ishte Rok Gera, studiuar për ekonomi dhe marrëdhënie ndërkombëtare në Vjenë. Ministri i Arsimit Nush Bushati, studiuar për jurisprudencë në Vjenë. Ministër i Punëve Botërore, Ndoc Naraçi, studiuar për inxhinieri elektrike në Universitetin Politeknik të Vjenës. Ministër i Ekonomisë Kombëtare, Dimitër Berati, që kreu studime politike dhe juridike në Bukuresht. Gjithashtu, qeveria pasqyronte dhe harmoninë fetare në Shqipëri, me 3 katolik, 1 ortodoks dhe 3 musliman. Frashëri bëri thirrje mbretit Zog të qëndronte dhe të rezistonte, që Shqipëria të mos binte pa luftë, siç kishte ndodhur me Tunizinë. Mbas tërheqjes së Zogut, Frashëri mbajti një fjalim patriotik kundër pushtimit italian. Pas një rezistencë të shkurtër, ai u arrestua dhe u internua në Itali. Por ky njeri patriot do të kthehej kur italianët kapitulluan dhe qeverisja u mor përsipër nga gjermanët. Mediu do të kthehej me kërkesë të regjencës shqiptare të asaj kohe, për shkak të aftësive të tij të mëdha qeverisëse dhe patriotizmit të tij.